Po ti djali i Ramës. Ungju qaty pak, ungju. Ungju, ungju. A ki me na kallzu naj sen ti djalë? Jo valla, nuk kam diçka. A u dek kush a, u le kush a? Jo valla, nuk e di. Po, çka ki kështu se, se me zor je ka flet, a? Jam mërzit diçka. E çka ashtu? U mërzit djalë i ri. Mos është Rama gjo pa qef? Jo valla. Ani mos të kanë zonë nuse kun me zor o djalë. Jo pasha zotin, na as nuk kem çu kon pse bile. E pra, çka ki kështu, çfarë të mirë ki bre djalë? Ke ma herët këtu baci Osman, edhe kallzoi që i kishin mush katunin me serb. Qysh? Serb? E, çka po dojshin me bo me ta? I kishin shti në ato shpijat e shqiptarëve, që ato shpijat ku nuk rrnon kërkush. Hej, djalë bre, mall paske pas me na kallzu. Eu bre, N'vend që mu hjek kjo fara e flliqt pi këtushit, ata pa dojkan me mbjell farën e dreqit apet këtu. Mehmet, qu se kjo kafe të zehër mu bo.